Bashkë me mua dhe me Aden e kemi mësafirin i Lirin, i mirë se na erdhe. Mirë mbrëma, mirë që gjeta, faleminderit për ftesë. Mas pari pëdu me të vetë, apo lodhë është o vlau jam. Se ko gjani farë mundimi është më të thu. Shpesh herë po, me thonë drejt, po marrë me thonë që po lodhen, se me thonë drejt kërkush se më ka shni me zorë, më cilë në për bota, vete kom lytë, vete kom gjetë. Po, Ilir pikrisht edhe kjo është tema cila kemi me diskutu sonte, udhëtimet në kohë të pandemisë. Ki qenë një njeri cili nuk jenë dalë edhe për gjithë shikusit ata cilit përcjellin në rrjetet sociale, po sa qërës në Instagram e din se sa je marakli udhëtimeve dhe sa shumë udhëton, po sa ka qenë e vështirë me udhëtu gjatë kësaj kohe të pandemisë. Më thonë drejt për mu, heq vështirë se jam mësu në për do vene ku jenë konë me luft të vene në Afrikës që konë një qenë më fështirë, si që tash me thonë drejt për mu konë korona sfëdir, pak negativ dhe pak pozitiv, për këto udhëtimet në Evropë tash që jem konë pak në Itali që kesh në Zvicër, në Francë, pak në Iran, shumë mirë se s'ka pas turista. S'ka pas asë njeri mes një selfie stick, normalisht isha të grupet Kinës, Japonis, me mija njerës smojshë adene, tash me këqyrë tas pi perspektivet fotografit, këtë venet jënë konë pa njerës, adene për mu konë pozitiv. Edhe gjithë konë në për muzeum, në për monumente, direkt e blejshë biletën edhe mu ishte me hi direkt. S'ke pas nevoj asë me prit në rena, asë me të pengu dikush me pa një diska. Veç e ka pas një problem atërë me vetë në konë, më falnja, mu ishme bëna i fotografi o të që na korona, pa korona, negativa, pozitiv. Ilir, unë përkom qef pak me të këthy pak në ko, me nga të regu pak ma shumë për udhëtimin të parë që e ke po, a e kujtan ato edhe qysh filloj gjithë shka saj përket kësaj ides e udhëtimeve në përbotë. Unë si beb, si fëmi gjithë kom udhëtu me prind, se mama ku konë e rejo konë këngëtare, folklore, dhe ku i ka pas 20-21 vjeta, gati 20 shtetet botës o konë me atë grupin Hajdardushi, Ismet Pejen, me Zedin, ka konë kanat. Që qako varë që për në ndjekin, ta është e di se për qarë bërë. Sirio konë Egypta, dhe në që atë pak jam mësu, edhe babaj 1968 që shku për Gjermani, që atë më ka hi pak, interesa, po normal, që në Gjermani në mësu me 14-15 në shku në për vene si Spanjë, si Turqi, si Italia, o konë si me shku piktojt në Gjilan, adhe në Gjakov, që të konë... Po du me të pytë, kjo ideja që ke fillu si një aventurier, ose si qysh me e qujtë këtë idejen që udhëton në përbot... Në më thënë ke punë, profesion tjetës me udhëtu? Po kërse ko pas plan me thonë drejt me udhëtu këtë botën tash, këtë botën. Se ke pas në plan? Me thonë dikush, i lirë nesër këtë botën kemi udhëtu, kisha thonë ti s'ko ke normale, dhe më shko të doktore, dhe se këtë botë tash me këqyri 200 shtete, po shtetje ka njës ka dalë, dhe njerë kom thonë, hajtë të këqyri 50 shtete, i bona 50 shtete, po wow, ko ka letë, i bona 100, 150, atje tash atin shka, let's go for all the world, adin edhe... Sa shtete ke bo diri tash? Tash pi 201 edhe 4 më kanë metë, 197. 197? Po se ka dhe do shtete tash ti adin mush me këqyrë shka o shtet tash, Kosova me këqyrë nuk është tash shtet në United Nations bash adin, në OKB-n. Po që ato është lisa 201, tash më ka metë edhe 4, 3 në Afrikë edhe një shtetet arabike. Cili vend është ai që të ka pëlqy mas shumë të prej krejtë këtë shteteve? Pyetja standarde. Normal, se kemi qef me ditë për shambull atë idenë, perspektivën tane që ke qenë, me qenë se ti ki fatin me i pasë dokumentat e Gjermanisa, po? Po tash normal, tash... Edhe ki mundësi, nuk e ki problemin e vizës edhe udhëton pa pik probleme, pra të arsye, për gjithë ata që jenë të nga pa tash për momentin, nashta kanë qef me ditë shijen tonë? Për këtë arsye, më nëshme i thonë kësoj nashta pytje standarde. Po, me thonë drejt këto venet që janë pak ma ekstrem, më kanë hinë gjak. Kom veç që njerës, tash 2017 jem konë 3 muaj e gjysë kam jetu në Syria dhe më thonë Syria muna me shti si vanën top 5. Se shumë ka pëqy për njerëzve për kulturës normal, ka pos luft njerës kam vdek, plumat flutrojshin me ngjez adine, po shumë ka pëqy Syria, edhe shtetet Afrikës edhe Amerika Latine shumë ka pëqy. Shumë Evropa normal, Evropa ka kulturë, ka tradicion, ka kretë, po
këtë senet mundesh ka interneti me telefon, smartphone, autobusin, trenin, këtë cak mundesh me bo me plan. Po këtë je në Afrikë, ditën e mirë, këtë si para 70 viteve ku kanë udhëtu njerëz me karta, dush me vetë, me marr autobusin, nuk din kur vjen autobusi, nashta blen biletën fluturimit, s'ka fluturim, atë këtë spontan bëhet, pak ma adrenalin. Po Ilir na tregove këto vende cilat kanë qenë ma të rrezikshme, ndoshta ma të preferume që ti ke vizitu, por që cilat janë ato vende që ndryshon kultura dhe sa ta ka ndryshu ty kulturën e qenit si një individ me një shpirt shumë, s'po themi as evropian, as ndërkombëtar, as kosovar, po një shpirt të lirë për me provu gjithçka. Më thonë drejt, me çdo vend, me çdo person që kom njoftu, me çdo shtet që jam shku, që jam dalë, gjithë jam ndryshu pak. Si gjithë që kom vesë njerëz, ai ki ndryshu normal, çdo vend ta jep pak si një stamp, adin. Unë mund të më thonë kështu, me çdo viteve jam bërë pak si një iPhone 7, 8, 9, e kom bërë vetë se e kom jap një update, normal jam bërë tashma, jam bërë extreme relaxed, ti më thonë një lirë, apo shkojmë nesër, s'po di Afganistan, e thomë, s'ka problem, së hatja dhe s'ka mas një mendim negativ. Shumë, jem bo ekstrem pozitiv. Po gjatë kohës pandemisë, cilat kanë qenë ato vende që i ki vizitu dhe sa kanë qenë? Do dite para ku më qele aeroporti Prishtinës, jam konflutru pi Beogradit, për Gjermani normal me vizitu familjen. Edhe atyre jam shku pak në Francë, në Paris kesh me këshyrë, edhe normal Paris jo full me turista, me couple që shkojnë me bu fotografia romantike, qëtër këtë me këshyrë shëtë gati asë një turist, këtë turistat Francës që janë konë, kesh pak në Strasburg, pak në Zvicër, pak në Milano, pak në Iran, në Spanjë shkova, në Barcelona, në Madrid kesh, Valencia, i bona do jovë do thema, që s'kom pas mundësi kod koronës që jem konë në Kosovë dhe unë dzeva pet pak, adin i ka pak comfort zone adin edhe edhe pet në Kosovë, e tash po planifikoj atë tripin për Tanzania me 22-23 shtator me që do qytetarët Kosovës për safari. Do ushtoni një grup i madhi? 2 grupe ina momentalisht edhe i treti ko me shku pak ma vonë. Qësha ke bokë në anë tek pandemia? Po du me ndalë tek këto udhëtimet në Itali, në Spanjë, në Francë, tregove, në Zvicër, në pandemi, qësh kanë reagu këto shtete kur ti ke shku atje në atë aspektin, sa kanë pas kujdes në për borders ose edhe brenda atje qytetarët, qësh kanë reagu me pandemin ata në atë fillim? Herën e por, pi Serbisë ko shkova në Gjermani, veçëm vetën ku e i konë, ku ki me shku, asë një pytje tjetër. Pi Shqipërisë ko shkova për Itali, veçëm pëtën a i konë Kosovë, sa kena jetë në Shqipëri. 2 minuta pytje, në Zvicër kërkur së më ka pytje, ku ina pi Zvicës në Gjermani, si normal u konë, asë naj test, asë naj koronë, hiç kërgju. Edhe pse ka qenë do të të aktuale virusi, atje nuk kanë bo kontrol? Po ata dhe njës pak atje e respektojnë, adin, këto sendet me maska, ku thojnë maska, atje maska. Edhe i posh ku kesh jenë në fundit, ku kesh, në Milano ku kesh, këtë me distancë. Edhe në subway, këtë rishë me distancë, ke policia, e këshyrshin, a ka gjdo njëri maska. Normal, jashtë pa maska, po ku ishin mbrenda, këtë me maska, e respektojshin. Këtë ka 1 metër e gjysë. Nice. Po, tash në tregove që në shtator kemi këto udhëtimet edhe në Tanzani. Sa i përket fotografitë ti Instagram, ki të mbush me fotografi të udhëtimeve, që shmona me gjithë në Instagram? Morina's World. Morina's World. Po. Sa i kushton në rëndësi edhe fotografive i lërë me postu shumë, se realizon shkon në shumë ekspedita dhe duhesh me i tregu edhe gjithë djegësve të në Instagram se ku po thënë cilë është destinacioni jo t'i radhës. Po se edhe shumica kanë, s'po di, e kanë si një stereotype për do vene, dhe një shojnë do vene në për televizore, dhe televizore jep shpesher një mendim negativ, adin. Atje me ndojnë njerës një vend që konë kurm, e kanë një fotografi negative. E më fotografia shpesher nuk vjen me jo pas një koment, e shojnë njerës, wow, so bukër, adin. Si bashkë për tash këtë thojshin, e lirë ty shmundesh me shku në kodë pandemisë në Tanzania, a i normal, s'ki shansë.
I tërgova që ka shansë, më thanë, s'ka shansë që kanë marrë femna me ty, nështë se tutën. Thash, e bona një grupë adin me 3-4 femna që kanë marrë dhe si që gjithë që mendim negativ, jo Afrika, kështu po, normal Tanzania është një vend shumë i sigurt, adin edhe kohët koronës, kur ne kënë konë në lockdown, edhe për qytetarët Kosovës, viza e merë direkt në aeroport, është e-viza, visa në arrival, edhe shumica shqiptarëve nuk e din që me pasaportin të Kosovës gati 50 deri në 60 shtetet e botës mund është me udhëtu pa problem. Peru, Ekuador, Bolivia, Ruanda, Uganda, Tanzania, shtetet karibike, shtetet aziatike, por shumica nuk e din këto. Veç e din këto, s'po du me thonë shtetet standarde, po shtetet që të njerë shkanë si Turqi, si Egjipt. Qa me lypë në Peru, për shambull? Kultur, Tjetër. Vani Bukur, Bolivi, Argentinë, Ekuador. Deri në Argentinë, për shambull, prej Kosovës direkt, ski. Në aeroplan, për normal që s'ka direkt, është me shku në Istanbul. Weekend. Me pasaport Kosovës. Në Istanbul. Jo, në Istanbul. Po në Spanjë, apo në... Po Spanjë, jo, se për Istanbul shkon direkt. Po normal të Peru, ki të drejt. Po, për Istanbulit. Ja, Turkish Airlines jarë kërkush. Po normal, që tha kjo ka problem ku ta kina i tranzit se Spana që nuk e aksepton, po këto janë problemet vogla. Si tash që po shkojmë për Tanzania, shkojmë Kosovë, Istanbul, Istanbul direkt Zanzibar. Nuk është një problem, me thonë, këto probleme më është me tërhek me internet, informacionit i merë, e thirë ambasadën, tishë thirë ambasadën në Berlin, Tanzania, si veta, tishë situata, se unë në normal gjithë, i thomë, jam direkt i Kosovës, se mi thonë Gjermanis, you don't need visa, everything is fine, po gjithë i vesh si më konë qytetar i Kosovës, edhe green light. Po, kur jemi këto të puna udhëtimeve, u ndërlidha me shqiptarët, me kosovarët përgjithësi, sa me ndonë që si popull a udhëtojmë shumë, tregove që ato venet parapëlqymet krejtve është ma shumë Evropa, po sa udhëtojmë edhe sa dim për kulturën tjetër të botës. Po adin, unë thëmë gjithë ka tëri qëfar mënyra edukimit, edukimin në shkollës, edukimin në rrugës, si shtojmë në Gjermani, edhe edukimin në udhëtimit, adin, janë tëri qëfar edukimit që të formojmë. Normal është mirë me pas bachelor, master, po me të vetë dikosh s'ki pa këgjo pi botës. Në Gjermani, fëmijët i qojnë work and travel për një vjetë në Australi, ja i qojnë au pair në për Amerikë, oke tash na si kena mundësi ato, po nuk është kretë jeta veç me shku në Shqipëria, në Turqia, në Egjipt, pak me bu naj udhëtim që është me risk, me adventure, jo që është këtë me plan, me të marrë dikosh në aeroport, vjen transporti që në hotel, e ki ushqimet internacional pi botës, edhe rënë 7 ditë në hotel. Qa ki pa t'i pi atina venit? Kërgjo, restoranin. Lamperijat. Po varet edhe, ndoshta kjo është pak personale, gjithë njeriut dikush t'i tërhek ma shumë pjesa kulturore, dikuj t'i pëlqen ma shumë kjo pjesa arkitektonike ose industriale. Po ndalemi i lirë prap të ti, ku mund është me nga të regu edhe ma shumë, që shumë të regu edhe prapa kamerave, je në hapjen e një website-it, aty ku kemi dokumentu edhe gjithë ekspeditën tonë të udhëtimeve? Me thonë drejt, isha këtë website para 5-6 viteve isha duhet me pas kry, po jam konë shumë busy me udhëtimeve, se e krysha një udhëtim, vike udhëtimi tjetër. Fotografijet i bojsha, i shtisha në hard disk, edhe rrishin që aty vike udhëtimi tjetër, do isha mi planifiku, i bojsha meeting new people, e tash para 2-3 jave ja kom nis, edhe gati 35 terabajt më kanë bua, 35.000 gigabajt. Si ja e ki pak lidhe me terabajt, adim po... Syriko jem konë veç 40.000 gati fotografia i kam bo, me kështu në doket rreth 1 milion fotografia i kam, e tash ato duhet pak mi organizu, duhet mi shti atërë normal, mi ndreq pak. Për çdo vend duna një story me bo, besoja 2-3 muaj veç me website ko më konë punë. Sa me ndonë që ko me pas efekt kjo pjesa e website-it? A ko me pas ma shumë shikus edhe ndjekës se në rrjetin social Instagram të faqës tonë?
Instagrami bo pak i vogël për këto informacione, se unë nuk munda me i postu 30-40 stories, fotografie, pak too much, për që ato këtë ata njerëz që kanë pak ma shumë qef me hi në detaj, hinë veç me website. Edhe normali kom aty në kretë atë informacionet për udhëtime, informacionet që kom me NGO, informacionet e vendeve, edhe jam travel coach, do njerëz që kanë qef me shku në ikon, i japi 30-60 minuta, i japi kind of consulting atin edhe... Konsultem, po. I lërë për gjithë shikuesit, për ndryshe, për posudhimeve, çka të pëlqen me bo tjetër? Kur qëndrën me një vend, për shembull, kur shkojnë në Gjakov me vizitu familjen, çka bën? Lej sugjuk. Jo kur shkojnë në Gjakov e shri me familjen, se shpesher edhe udhëtimi pak të lodh. Në trup, me kokë, të lodhe pak dush pak edhe mi harru këto kretsenet, me hek pak kamerën, edhe të lodh, dush pak me mush pak edhe trupi me energjia. Unë kam qef me mush me familje, me mesat, me motrat, me vllovin, edhe që të pak e bëj recharge, atëherë bona ready për next trip. Pas Tanzanis, ku është destinacioni i radhës? Se pandemia nuk po ndalë, asgjë nuk po ndalë, kështu që tregona planet e radhës i lirë. Bota gjithë ka më të cilë, edhe me korona, mas koronës, me lufta, din edhe na më podronë. Kamit veç edhe dhe një planet tjetër me shku. Me pas pari që shku në honë, po. Ta këshirim. Qëtash 3 grupe i kam momentalisht total për Tanzania, edhe shpresoj me bo dhe naj grupë për Iran, se qëta që i keshin Iran i këqyre pak të është situata, i kam edhe do kontakte, na si shqiptari na mësu gjitha din. Mishti hunë gjithë ka. Po, edhe pak kena qef riski, din, no risk, no fun, edhe... A me ndonë që ushtëria të ka bo me konë kështu që me të pëlqy pak kjo ideja riski? Më ka jop disiplinë, dhe thonë drejt, më qunë me gjesë. Se shpesher që në vesën njerës ty shmundesh me përbalu krejt, e thom normal, disiplina dhe motivacionit vinë, po shpesher qona me nxes, 5:30, që është në kotë koronës, se zisha shka me bo, janë nisa pet me sport, edhe i hupa e gati 11-12 kila, se në kotë udhëtimeve, s'po kam shumë, tysh me thonë, ko me shku në sport, normal që heci shumë, po dhe varët për shtetit, ushqimi, s'mund më konë shumë healthy, edhe thash tash okej, po lexojnë e libra dhe janë nisa më mësu, më që herët 5:30-6, shkojsh atë shkollë të Dragodanit, rishja e gati ja 3-4 orë, edhe dikur o bona pet fit, jo 100% fit, po të shme thonë 11 kila i hupa, tash jam mirë edhe që është të disiplina dhe motivacioni me thonë drejta. Si ndihesh se ke postu ma herët një fotografi, je kthy në Kosovë, pasi që për gjithë ata që nuk e din, ti gjithashtu ke qenë pjesëtar i ushtrisë Gjermanisë në Kosovë. Po. Thot, qysh je ndin ato momente me ardhë në Kosovë në atë kohë të luftës edhe me shërby për vendin tënë? I ri jam konë me thonë drejta, dhe në nëmbet i kam pas edhe e më therën ata për servisin Gjermanisë që jo konë, obligum, generacioni i fundit i nga konë, edhe veçën vetën apo ki interes me shku në Kosovë, është po mërë pse jo, rruga ke gati që më konë doktor, edhe unë i ri kesh, edhe pse jo shkova, edhe dikur hina atyre si ushtar profesional me fakultet edhe me kret, edhe Zdi që fa njeni o konë, se unë, okej, tash kom lindë në Gjermani, do përqinin jam nashtë edhe pak Gjerman, se Gjermani jem ka një mu, normal mu dhe familjes, po kështë në zemën, gjak jem ala shqiptar, adin edhe disha ka ndodhe në Kosovë këtë luftës, adin edhe na që vim qina për Gjakovës, adin edhe familjarët na ka mytë, adin dojnë tezën. Ke qenë edhe në Kosovë dhe në atë kohë? Po mas luftës jam marrë direkt, po jo si ushtar. Adin 99 që në konë në Gjakov, edhe kina pas që ka ndodhë normal. 2005 jam marrë me këfar hina, por kontingentin edhe i tina konë. 2 herë, njerë 6 muj, njerë 4 muj. Kina kam punu në Prizren? Po në Prizren, por në këtë e kina pas këtë Kosovën. Aha, po, jam konë në shërbimin sekret. Interesant o konë, iri jam konë. Qka fëllëshin në shërbimin sekret për Kosovën?
Sedet të qia. Cilat janë ato senet? Ajo është shërbim sekretar, s'po me kallëzu që Kosova dhe në kështu. Jo, Ilir, faleminderit shumë për kohën që e ke gjetë më ardhur. Faleminderit juve. Me na tregu pak për aventurat e tua, por gjithashtu edhe këtë pjesën e vitit 2005 të ushtrisë, me vërtet emocion edhe interesant. Faleminderit shumë, Ilir. Faleminderit juve. Urojmë suksese në ekspeditën e radhës.